Cili lufton për atdhe, njeri që jepën çdo merita, mu kthy tashti me gjyku politikisht, deri në qatë shkallë. Sa u gjyku Ramush është e turpshme për po një shoqëri të pjekun politike. Okej, vetëm pak, prit ta shohim. Është turp, po madhe. Është faqja e zezë. Sepse herojnë duhet me e rujt, krejt popujt e rujnë herojt. Herojt e tyne, e rujnë të pandotën, të panjollosur. Po, Matosh, faleminderit shumë. Urdhro Gash, se deshe të përfshiheshe. Në që se dojna me Se u rujtë... bëra avon pjesët e debatit, a më lejoni edhe mu me u bë, jo? Po nëse Në qoftë Gashi se- quhet në ta zën venin, Në qoftë se... e ti u Po du këndej shkoj, Në jo? qoftë se na tash e gjujna qëtë nivel që për mu është i papranueshëm, atëherë le t'jetë. Cili? Niveli që demokracinë kosovare gjana du të mu po bardheze. Kërkush edhe ai që mendon që Ramush Haradinaj edhe pak si ai e kanë rolin e pamohueshëm të jashtëzakonshëm, domethënës bazik me temel qësoj republike, atëherë ajo është